A mungon kush? Jo. Një, dy, tre. Banor! Sot kemi sfidën e buxhetit. Këtë Hajde, Klod. Këtë javë sfida vjen nga Cinestar Megaplex në Prishtina Mall. Kinemaja më e madhe në rajon, me 15 salla moderne, secila me dimensione dhe identitet unik vizual, Cinestar ofron rreth 2000 ulëse për një eksperiencë të jashtëzakonshme filmike. Kinemaja përfshin formatet premium më të avancuara si ScreenX, 4DX, Gold Class, Extreme dhe Ultimate by Dolby Atmos, duke garantuar përjetim maksimal në çdo shfaqje. Por, Cinestar nuk është vetëm për filma, aty gjenden edhe hapësira ekskluzive për evente dhe konferenca, ditëlindje, shfaqje private dhe shumë benefite të tjera. Të gjitha në një ambient me dizajn unik dhe të veçantë. Atraksioni më i madh që Cinestar ju sjell është dinozauri gjigant prej 17 metrash, një përvojë që nuk duhet humbur. Në këtë sfidë, ju do të ndaheni në tri grupe. Secili grup do të pajiset me tekstin përkatës, fillimisht do të shoh skenën origjinale të një filmi ikonik dhe më pas do ta imitoni me me kreativitet dhe improvizim të lirë. Pas daljes Pas daljes nga shtëpia Big Brother, Cinestar mirëpret të gjithë banorët në kinema. Cinestar Megaplex Prishtina Mall. Tash, unë e juve kam ju shpërnda fletat me tekstet, jemi nda me në grupe, në fillim të fletës është të shkrumi grupi. Na do të me i lexu.